Mëngjes ju përshëndes, po ndodhem me doktoresh Kloida Gjuzi dhe së bashku do ju tregojmë disa nga trajtimet dhe shërbimet estetike të cilat rekomandohen apo ato të cilat nuk janë shumë masive dhe që nuk përdoren gjatë sezonit të verës. Mëngjes doktoresha. Mëngjes. Si fillim do na tregoni pak cilat janë shërbimet të cilat janë më të kërkuara gjatë kësaj periudhe dhe kujdesi që ne duhet kemi për stinën e verës. Po, atëherë, siç e dihet, ka nisur sezoni i verës dhe shërbimet të cilat kërkohen më shumë tek ne, kryesisht është botoksi, pasi duke qenë se është ngrohtë, mimikat janë më të shprehura nga dielli, klientët preferojnë që ta kenë të zgjidhur këtë problem, mos bëjnë asnjë nga mimikat dhe ta kenë muskulaturën e relaksuar për 4 deri në 6 muaj. Pra zakonisht afati ose koha periudha kohore që botoksi është shkon diku te 4-6 muaj. Po, 4 deri në 6 muaj është individuale, sepse ka klientë të cilët bëjnë palestër, kanë një aktivitet fizik më të shprehur, mund të zgjasin edhe më pak. 3 deri në 4 muaj, por mesatarja është 4 deri në 6 muaj. Botoksi së vendin kryesor, trajtimet e fytyrës po prap janë on top në këtë periudhë. Ne ndërkohë që flasim edhe kemi edhe një kliente e cila po bën një masazh lifting apo një proces shërbim si quhen edhe për të na shpjeguar edhe pak më shumë. Vajza po bën një trajtim fytyre dhe momentalisht jemi te procesi masazhit lifting.